Nën Hidja ka kaluar një jetë të vështirë, por vitet as hallet nuk e kanë mposhtur. Në moshën 80 vjeçare, e gjejmë duke ruajtur lopët në livadhet e Novosejt. Me baktin të shkoj. Shkoj i ndryrë që e ka matë për jatën ma pushë që atë ma ka për dekata ndit. Gjithë më unë jam marë me të. Gjithë më unë jam marë. Se këmë bojitën, jam marë me të. Me rendi kina i një tope më dhe aqa qeni, që ata i kina me rendu, sa dhend kina, unë kam për shembull 16 ditë shkoj, një një ka 10 ditë shkoj. 80 vjeçarja Hide Mata kujton se koha më vështirë ka qenë në komunizëm, kur punonte në kooperativ. Ose ndaj u bu kooperativa, i të zau në krejt këto, e nëse i të zau në vetëm, dhe ishna në kooperativ dhe për në ishna. Me zotë një ka qërë e bukë se ahova ishna, e në ajo një buke theja këne e bunke se bunke të rëshumën. Kone, akon shumë e vështajsh. Në tregon se në vitet 60 i doli bursa për edukatore, por nuk shkoj në shkollë të mesme, dërsa 3 vite më pas u martua dhe tashmë ka 2 fëmi, një për embesa. Ma kanë pas që i busën për me më cao e edukatore, kësoj, qëto, qëta këmë posë. Për vjetë i qatë ma kanë pas që i posë. Kështë në me zimbër më do ishim, po si s'kishte kjetëri në më ishim, nuk jam të shku. Me torbë në shpinë niset poshtë livadheve pasi në tregoj, copëza nga jetë e saj si Qobanja dhe gjyshja me vjetër e fshatit Novosej të Kuksit.